Do të shojmë tani një temë mjaft interesante, siç është peshkimi. Ne këtë të shtunë që lam pas, pa Livjan, për cilën një fakt për cilën kërkojmë pjesë publike. Isha në krye të detyrës, nuk ka problem. Ishim diku në Lezhë dhe peshkuam bashkë me një zotëri shumë të sjellshëm, cilën e përshëndesim. Është ndërkohë që kolegja jon organizonte intervistën dhe materialin, Marsilda Qerreti, ne u përpoqëm të kapnim peshk dhe do thonë ju se çfarë kapëm. Kapëm thjesht një gafore. Por pyetja është a e hëngrët të gafore? Jo, sepse dhe gafori është shpëtoi nga gripi. Tani Alba, po është pjesërisht e saktë, sepse kishte një problem. Gjo ishte më i dëshpëruar. Dhe më thëmë peshku kape më në thellësi. Ok. Dhe ne nuk ishim fat, dhe më thëmë, ne jemi amator. Kurse zotria, cilën gjerastin e falenderoj që mori kohën, pa që peshit përgjësisht janë një distancë më të thellë dhe i përdorte një varkë për të peshkuar më të thellësi. Kështu që mos e dëgjo Alma. Gjithsesi, ti do të gjojmë mendimin e zotërisë, sepse... Dhe, si që thoshte Churchilli, suksesi shkosh nga dështimi në dështim pa umbur entuziazmi dhe unë do të dalë prapë për peshë. Qado që ka besim që do të dalësh dhe rezultatit do të jetë po njëjtë, po gjithsesi le të shohim dhe të mësojmë nga profesionistët dhe ndjekim intervistën së bashku. Nga zona që quhet si Kunevain, kemi dalë për peshkim, por sot do flasim për pasionin e peshkimit dhe për këtë pjesë na flas si zoti Gëzim Hatibi, që është i apasionuar pas peshkimit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Edhe unë sigurisht jam shumë i gëzuar për këtë intervistë që më bëni. Ju falenderoj nga zemra juve të televizionit Vision Plus. Edhe bashkë të shkëmbejmë në një eksperiencë nga peshkimi. Tashmë ne jemi gati me grepa. Ju para intervistës më bë dhe një praktikë si duhet hedhim grepin dhe kështu që e nisim. Uroj që të sot jemi me fat. Që të kapim një peshk. Inshallah të fillojmë me një këtu. Okej. Okej. Është shumë bukur e profesionove shumë shpejto. Besoj se uroj ta hedh të larg. Po. Mirë, mirë, shumë mirë. Unë nuk e pas të ku shkoj, por besoj se është atje. Ska, mirë. Ta ndalojmë grepin. Sa kohë keni që merini me peshkim? Tashi, unë me dedin kam shumë kohë që jam lidhur. Mendoj nga vitet 70. Unë më morën për të kryer shërbim ushtarak në bazën e nëndecëve në Pashaliman, në Vlorë. Pa? Atje, plus punës dhe tyre që bërim, në kohën e lirë, unë me nuk e një fqa si peshkim, se ne nga Tirana s'kemi detë, sigurisht që... edhe u puja me ca shokë, dhe më thënë, me ca shokë nga Durrësi, që ata këshin dhe trashëgimi familjare. Edhe duke marrë eksperiencë nga ata, se ata këshin dalë me prindrit e tyre, fillova dhe unë të peshkoj. Mbaroj periudha që kreva shërbimin ushtarak, edhe pasaj gradualisht dilja, po filluan problemet e punës, filluan problemet hallet e familjes, kreo familje. Që që dilësha më pak. Sa vjetë që ishë të kërë nisët? Unë mund të kem qenë 90 vjetë. Adoleshen. Adoleshen. Dekor. Qysh nga ajo kohë me fjallë, unë kam vazhduar të gjuaj, po në kohën që isha në punë, kam pas një detyrë që nuk mund të alia, isha shumë i përkushtuar mas punës, sepse kështu kam qenë me këto grupet e ndërhyrjeve të shpejta në paravarit e ndryshme edhe në primi njëra dhe në industri. Kështu që duke qenë dhe si drejtus atje, isha shumë përgjithsi krashi punës, edhe kufizohesha shumë vetëm kur kisha lejen e zakonshme. Masi kam dalë, mas viteve 97, masi dola me një pension të parakoshëm, jam marrë qikë më shpesh, edhe ta shi vazhdoj akoma që jam rreth, po bëhem rreth 7 vjetë edhe vazhdoj akoma. Ta shi me këta shokte e lagjes kërëshisht, që rrim bashkë.
Logarisëm dalim një herë ose dy herë në ditë, kur sipas kushteve natyrore që varen, pa. Një gomone të vogël, kështu që brenda mundësive tona. Edhe peshkojmë edhe çik në thellësi, sipas rregullave që janë. Pa. Edhe respektojmë edhe masën e peshkut të kapit. Po dhe rregullat e shtetit që dalim me gomonen, me këto gomone të vogla që qarkullojmë neve. Në një thellësi rreth 1 mili. Biografia e kësaj karriere të peshkimit që kam kuruar unë. Më tregu pak ka qenë hera e parë që ke kap peshk apo qenë në herën e parë të peshkimit? Në atë kohë unë mbaj mend që kushtet ishin të tjera, kishte më shumë peshk deti se sa ka tashti. Edhe bregu atëherë ishte pothuajse në atë kohë atje në Vlorë ku isha unë nuk futesh njerëj, e kupton se ishte bazë ushtarake. Kështu që peshk nuk marrët mend sepse kemi kapur shumë në atë kohë. Edhe tashti vazhdojmë kapim, po jo ne pse di çfarë, jo si në atë kohë. E kuptoj. Kush ka qenë peshku më i veçantë që keni kapur ose edhe më i madh që e mbani mend? Shikoj, unë kam kap një, është një, ne themi lic, ose peshkasere, i thonë italianë, dhe është e njëjta, nuk e di. Ajo është një peshk grabiqar që ha peshk. Edhe kam qenë duke gjuajtur në Porto Romano. Edhe kam kap një kokrë, ishe 6 kg dhe 1 qik. E gërsirë është me dhëmë, edhe po ta kapi dorën e tjelë. Dhe putë, dhe më edhe ajo ha vetë në peshk. Që që ajo ka qenë si peshk më e modhe dhe më adrenalin si me kuptimin e fjalës, sepse trikte shumë fort. Edhe mendoj që edhe mund të mak pusë, aq fort trikte. Më në fund e nxora. A ka teknik? Po, ka teknik, shumë. Po s'ditë të nxirë është takpute. Këtu këtë freksioni, këtë magineti ka një i lëshohet kjo. Edhe aji e godet që mos tak pusi. Do më dhe një lëshon një kol po këshu të letë. Kjo ishte, që aji ka qenë si peshku më i modhë, rreth një 6 kg e 200 gram. Pasaj këshu, këtu në këtë zonë, këtu ka pas shumë peshk për para, dhe këtu kemi kap levrek, nga këto licat të themun, kemi kapur. Më të rëgohë, kjo të ju thatë në fillim që dilnin me shëshëri, kur peshkoni. Jeni ju që i keni marrë shëshërin pas, apo ka qenë shëshërie që ju ka marrë ju për peshkime, po, keni futur në pasionin e peshkimit? Kjo vjen të rëshigohet. Shumë, unë kam pas shok më të rritur se unë në moshë. Edhe në fillim në mërshin ata neve. Ta shi i marim ja si që ka marrë në Toni. Toni rritë në Itali. Ja ku është Toni atje. Edhe Toni rritë në Itali, saj që vjeni nga Italia, më thotë mu gjyshe, oma të dalit të plasat, të digje se atje punojnë ata, se kanë minin. Dhe e kuptoj. Cila është mësimi i parë që i keni dhënë Tonit, por dhe gjithë personave që i keni mësuar peshkimin? Toni ishte e bukur mbrëm, me një djalë tjetër që rrimë, po ai ishte në punë dhe nuk erdhi dot. Lidhë e grepat mërëmnora 10, që mos të amërzis gjyshin, se nuk... Tashi është në fazën fillestare që sa po mëson të lidhë i grepat, e kupton? Edhe këshin dalë të dy në balkon, edhe këshin morë edhe ne i gotra aki këshu. Edhe gjysha po i lidhim në gati që mos të mërzis në esur unë pashtë e mua. Më të rego pak kush është mësimi më i rëndësishëm që duhet të di një person që më njës të peshkoj, për pasion gjithmonë. Shiko, në ratë partë duhet kesh durim? Duhet spatosh, po durimi është pa tjetër. Në peshkim po spatë durim, kod më sajde, mos din për peshk. Edhe në fillim jetë duhet të spatosh regullat. Këtë jesh i sigur dhe ti dhe shoku. Sepse në një pak kujdesi... Qëfa regula është për shumë? Ja, jemi duke gjuhet, këtu është ko vere. Nuk duhet gjuhet kur ke njerëz, se mund të këputet kjo plumqa, edhe i bie godet tjetër në që është duke më bërë plash atje. Pra nuk lejohet në ambjente, është dhe me vendim qeverie kjo. Pra duhet kesh kujdes të arruash edhe vetën, të arruash dhe shokun, edhe nga pak kujdesit nga këto gjera. Duhet t'je shumë i sakt në këto të peshkosh është vetëm adrenalin apo është dhe një farë mënyrë një terapi për të qetësuar për stresin, për largimin nga zhurma? Patjetër. Për shembull njerëzit që kanë strese e shikoj që për shembull mezi presin që të vihet diela. Për shembull i ati Francit, Gjergji. Se ju, do të thënë njëmi Gjergji është shumë i apasionuar. Tashi më morën telefon tha, ha më gzimo tha si është deti për nesër, se plasa tha, kam të javës duke punuar. Më të rego sa shok keni që grumbullonjë, ose mblidheni zakonisht që e keni të përhershme. Ndoshta për juve mund të bëni një emision tjetër, po ka shumë, janë disa shokjata që aktivizohen në këtë punë. Edhe janë të grupuara, bëjnë dhe gara, kanë dhe stimul. Që herë tjetër,
mund ta bëjmë këtë punë dhe t'ju prezantojmë me ato, kupton se edhe un marr pjesë në një shoqatë nga këto. Ata janë çuna të ri, janë të gjithë që punojnë. Edhe zakonisht ditave diela kur është koha për shtatshme dalin. Në diela është e peshkimit. Po, zakonisht un për shembull një javë rri me familjen, një javë dalë peshkoj. Po tash që nuk punoj, dal mes jave. Okej. Okay. Më trego pak për pajisjet. Të peshkosh edhe të kesh një pajisje të mirë për peshkim është e kushtueshme? Për shembull, grepat që ne kemi sot, ti më tha që ky është për një specifik ndryshe peshku. Të gjitha këto kushtojnë shumë. Domethënë ka nga më të lirat që të them mund të shihmosim në të bëjmë shifra, po janë sipas llojit peshkimit rriten dhe çmimet e këtyre. Pra, është një kosto në vete për një që do të gjuaj peshk. Dhe nëse nuk i ke punën në terezi, po s'punove mirë, nuk mund të gjuash peshk. Sepse mua për shembull sot që kam ardhur bashkë me të shokun mund të kem prishur domethënë çfarë them aty 50.000 lekë ushqime. Edhe se do që të vish deri këtu makina do edhe karburant. Kështu që karburanti është rritur e të gjitha këto gjëra, kështu që do të mendohesh mirë para se të nisësh të peshkosh. E ushqimet kryesisht i blejmë. Mosha jonë për shembull nuk kam mundësi të futem në kënet sepse lagështira e tjera, se mund të gjesh edhe në natyrë. Po kryesisht i blejmë, ka dyqane peshkimi që vinë. Sa shkon, për shembull, ky karkaleci, më duket se është? Ky karkaleci, po. Ne i blejmë këtë gati 70 karkaleca, mund ta blejmë 4.000 lekë të vjetë. E kuptoj. Këtë karkalecin e balcës, si thonë. Kurse krymat, që janë kryma korean, vinë nga Greqia. Nga Korea, vinë Greqi dhe ka distributor Greqia që i shpëndanë. Edhe vinë këtu dhe ne i blejmë nga 5.000 lekë. Do më 5.000 lekë, duke 20 gram. Edhe të qovë, gogjatë shtrengja. Kush ka qenë shumë më e madhe që ju keni shpenzuar për peshkimin, për grepa, për pajisje, për ndoshta, për çdo gjë? Vëllai, kam bërë një blerë njëherë, që s'do ta dëgjoj gruaja edhe se s'do t'i morë vesh. S'ka gjë, do të thonë, ka kaluar, nuk ka qa bënë nëse u zirë. Kështu që Kam argjuar gojata që s'po e them shifrën. Por në qëse nuk e thore, do mërzitet më shumë. Vetëm gomonja është 3 milion lek me gjithë motor. 3 milion lek të vjetra, kupton? Më të rego pak për sot, ju keni dalë pare se të vini në. Si ishte deti dhe sa jo, pesh kapën? Ko është shumë e përstaqme, se zakonisht tashi i kemi këto opcionet në për telefone dhe e shikojmë kohën. Nuk, do më thënë, jemi shumë cakët me kohën. Po unë gati i bëj të gjitha gjuetit. Edhe kur është koha keqe, bëj një lloj gjuetie që i përshtatet kohës keqe. Kështu që nuk dal luq, kur dal me fjali marr pajiset për të dy llojet e gjuetive, kështu që a ka pasur momente që keni rrezikuar dhe jetën? Jo, jam i kujdesshëm sepse para shumë detin e njoh. Edhe më thon drejtë, edhe jam frikaca kur e njeh detin se nuk bëhet trimëri këtu, se tash në dimër po rën ujë. Pasojat janë të qia. Kur është periudha më e mirë për të peshkuar gjatë vitit? Zakonisht të gjitha stinët janë të mira. Çdo stin ka bereqetin e vet, si themi ne. Kështu që Zoti Gzim, para se të hyni të peshkoni, keni një rutinë që bëni specifikisht, ndoshta një ditë para ose një javë para kohën, motin, pajisjet? Shiko, gjithsesi është puna. Një njerëz që ka pasion këtë lloj gjuetie, ja unë për shembull nuk flen natën. Edhe sot për shembull e ndjej lodhjen. Sot kur ti ikit në shtëpi do ta ndjej lodhjen dy fish se s'kan fjet fare natën. Të natë ka pas mendje këtu si do të shkoj gjuetia. Është shumë gjuetim me adrenalin. Për shembull kam parë shumë femra që kanë filluar të gjuajnë tash. Një dy shokët e mi i marrin gratë në vete. Po jo imja nuk vjen. Pse nuk vjen? Po s'duhet, ajo është mjek edhe. Më duke se asaj ti përqenë nga toj peshku. Po, peshku në anë shumë. Se edhe jati shumë ka gjuetur i jati asaj. Edhe është mësuar, unë kur e qoj peshku në shpi, ajo nuk e morë vesh e ajë shpejt e qëron. Do më dhenë, kur e saj jam darë, unë sa kam vu pa iset ati, ajo e ka qëron, është të mërshme për peshku. Dyë e tre një ati jamës. Më trego pak për momentet më të bukura që ju keni pasur gjatë gjithë këtyre viteve, më emocionuese, përveç adrenalinës, kapis së peshkut, kush është ajo që juve ju shtynë çdo ditë që të vini të peshkoni? Kam dy vajza. Tam. Të dy e kam martuara dhe kanë një
kanë bërë nga i qunë. A i madhe është 9 vjeç, edhe tjetër është 6. Edhe ata të shi, i marë këshu i shëtisë kënej në përërë, dhe ata i kanë qefë shumë kur hynë makina në përërë, se kjo makina ime është e mundu që mund të kaloj në përërë. Edhe ata knaqen, i themu, kush është 6 e 6, ose 4 e 4, jo, s'duam, gjush i thonë, ne duam 6 e 6, bide sa i madhi, më knaqi fare, kështë bërë një artim për një rrugë që isha, ndashi për një gjuhëti që ishim në Divjak, netëm një dy ditë ka i resort e Divjakët. Edhe u knaqi atje dhe kështë bërë artimin, atë gjuhëti që kishim bërë bashkë, ose një dy makina që të rogja unë që kishim gjelë në rërë, e kështë bërë artimin shumë bukur dhe knaqi. Këto janë momentet të tashisë, fëmija... Kush janë pyetjet më kurioztare që bëjnë niprit? Gjyshi kur dhe ikim, po. Po, vajzat i keni mësor në peshkim? Jo, nuk i kam mësuar se... E kanë pas shkollën të vështirë dhe janë marrë... Atere, unë atë kohë, kur ishin të vogli, ato nuk dilja e shpesh. Edhe në këshu që nuk i kam mësuar asë janë. Më tregu... Oke, më falë. Asërin në rini, ato njëra vazhdoj arkitekturë, tjetra është biologe. Kështu që nuk i patë mësuar. Asë të ndurët, nuk kanë gjarë fare, nuk janë... S'kanë fare pasion. Kurse nipqet kam qefë që ja nese, për shumë do t'i bje këtu. Do t'i mësoj. A ka ndodhur që kanë kapur pesh të veçlit nipqet? Jo, dhe t'ashtë jo, jam një akome. Më duke se ka pa një gjë se po... Po, e ke kapur. Uroj që po. Po. Du t'a mbletë shpejt? Jo, nga dal. Avash. Po e mblodhëm shpejt të rëmbet? Në mund t'i kjoj, qa atë goja. A, oke. Urojmë që mos jetë gaforë. Masë edhe nga fore, se ka shumë. Kushe shpeshtu më i shpesht në këtë zonë? Jo. E ta ka goditur. Thjesht e ka... E pas ka ngrën gjusë për duket. Ka koce. Do më dhe në kocet madhësive të ndryshme. Êshtë levreku. Edhe janë këto dhe peshqet pelagjikë. Po shumë këto, ke pelagjikët ujnë që ke toni e këto skumra, palamiti, do më dhe një shumë një familje modhe këtune pelagjive, që këta kanë shumë kjef të hajnë sardele. Edhe kur afrohet sardelja, edhe këta i kemi prezent në brek. Kush është peshku jo t'i preferu? E le, breku dhe kocet. A ka peshk ma shtres që marrin ushin dhe ikin? Po, t'ka. Kush është me zhjuar? Le breku është zhjuar shumë. Shpeshku zhjuar, edhe nga zhjurma dhe nga këto, ikën. Me vërtet? Po. Kush është peshku më i lehtë për të kapur? Kjo kocja, i themi ne budallaqe, po e gjeni ushqimin, ha gojën dhe ha. Kurse qefulli është, do marifet të kapësh. Qefulli është disa lojësh, po do shumë marifet të kapësh. Ja ta hedhe njerë unë këtë. Po? Se unë mendoj se deri në fund të intervistës do të kap një peshk pa tjetër. Ka qenë zonë plajë dhe ma do mene që edhe është i tramur në këtë zonë. Po, neve gjuajmi qikë në thellësi dhe më ndryshe situata. Do edhe të pysje për zonat. Kush janë zonat që janë më të mirë për të peshkuar? Për personat që janë të apasionuar? Shiko, për mua, se deti ka dhe ndotje. Për shumë, kjo zona këtu unë bëndë e vijgjit monë. Shumë, është zonë shumë e pasë. Pavërësi se derdhe dy lumej, ku derdhe drini, ja ku është ajo skaliera atje. Kurse, disa kilometra më ndej, derdhet lumi matit. Dhe kupton? Ta relativisht nuk janë, drini është pak me i ndotu, kurse mati mua më duket me i pastër. Për shumë, po ta shikosh, kur vjen nga Tirana, ta shikosh aty në sa kalon Laçin, duket që është lumi matit dhe është me i pastër. A ka teknika peshkimi në det, në lum dhe në... Ju i preferojnë të gjitha zonat? Është një shkencë e vërtet. Do më dhe duke filluar, kjo nga ata që janë që gjuajnë në detë, kjo nga peshkaregjat, edhe ata janë nga më të mekanizuara, janë të ndryshme për lojët të ndryshme peshkime. Unë këtë zonë këtu e preferoj shumë. Këtë kune vajinë dhe detin. Nuk para peshkojnë në lumej, nuk e kam pas peshkuar, por tashti jo, kam shumë vite që vetëm detin dhe kjo zona këtu më pëlqenë shumë. Dhe në plajin e Taljes, janë ku duke plajin Taljes atje. Këtë zonën këtu une, do më thërë, po erda njërë një javë, këtu do vijë. Edhe në dimër, zakonisht gjuajnë Vlorë. Pse në Vlorë?
ka peshkim më mirë, se ka më shumë thellësi dhe kjo kocja nuk largohet, se është në bazë temperaturës ujtit. E kupton? Në qoftë se do ftohet temperatura, kocja nuk rri. Levreku nuk s'ka galje, rri, vjen. Kur peshkoni me gomone, a ka një teknik në ndryshe apo thjesht duke qenë në mes të detit dhe hitni grepat? Patjetër. Çfarë ndryshon nga ky peshkimi që ne po bëjmë sot këtu? Shiko, peshkimi bregut edhe i në thellësi me gomone, ndryshon sepse për shembull, këtu në bregu nuk mund djuhem me këtë kallamin kaq të vogël. Sepse do tentoj ta hodh më larg. Kurse atje në gomone atje jam sipër thellësisë. Edhe nuk duhet të ahudh shumë, do të ahudh maksimumi 15 metra, 20 metra. S'ka nevojë të ahudh shumë. Kurse këtu do tentoj të kap çik thellësin se aty rri peshk. Këtu ku e ahudhim ne tash këtu në breg po. Çi trapur. Kështu që kjo është ndryshimi, ndryshimi i pajisjeve. A duhet të ketë një thellësi të caktuar për çmim me gomone, domethënë sa larg duhet të jeni nga bregut? Nuk kemi vende të përshtatshme. Shiko, edhe në bisedë ti thash para se tashu, se ju kishit tjetë që të bënim dhe i nxiro, do më duke të filmojshim, duke për... Po nuk e bëm do të, se s'ke ku e futë gomone, duhet të gjvishesh, që të futesh, ja unë e u gjveshëm në mjetë që hym. Që nuk kemi ku e fusim këtu, nuk ka venet për shtachme. Mua më duke se më ra peshku i zgjohë që më mori ushqimi. Ka pasur rase që keni dalë pa peshk? Ja, edhe ka pasur. Mërziteni? Mërzitem shumë. Mërzitem shumë se edhe sa shkojnë shpia, me thot gruja. Toni ujë sonde. Besoj se ju vjen natë më shumë vetëm gruaja të mos pa thotë këtë fjalë. Jo, se ajo kërkon të hajë. Do të hajë peshë. Më trego pak për periudën më të gjatë që keni shëndruar në detë dhe që nuk keni kapur peshkë. Zakonisht ne nuk rrimë më shumë se 24 orë. Zoti Gzim, doja t'ju bëj një pyetje për të gjithë teleshikuesit që kanë dëshirë që ta nisin si pasion peshkimin. Çfarë duhet të kenë parasysh, ndoshta edhe një shumë monetare, ta kenë parasysh para se ta nisin, që ndoshta pajisjet kushtojnë që ju e thatë në fillim? Patjetër. Duhet mendosh mirë për një njerëz që ka të ardhurat të pakta, është çik i vështirë domo fillimi sepse duhet të bësh investim. Pastaj gradualisht. Kështu që po, cilat janë anët e mira që ndoshta një person mund ta përballojë për shkak të ata që punojnë, që kanë dhe strese, mund t'i vlej. Shumë njerëz si njoft që kanë strese, ata kanë domethënë kanë qetësi me peshkimin. Ju ndjeni një ndryshim mes gjithë këtyre viteve? Patjetër, mo tash ti pyete mo sa më vërteje po bësh 70 vjeç. Pastaj më shikoje domethënë po ka pjesën e vet dhe kjo. Ka pjesën e vetë, lëvizja, sporti, gjuhetia, ka pjesën e vetë dhe kjo shumë në mbajtjen e fizikut. Tash i bile sklaçune të ri, kujtohen, unë në irë dalë vetëm, e shumë gomonën timit, vjen 55 kile, me gjithë motorë vjen goxha. Dalë vetëm, më thonë këta bëhen me rakë, ore pse ikën vetëm. Po dalë në irë se nuk sklaçune të ri, që morën me vete se këta tjerët ka frën nga kofiti zvinë. Zotë Gzim, unë falenderoj shumë për gjithë këtë mëngjes kaq të bukur dhe këtë ditë kaq të bukur peshkimi, që në fund do ta mbyllim patjetër me një peshk. Me për inshallah.